Këngëtarja e njohur Nora Istrefi duket se po bëhet gati për projektin e saj më të ri muzikor, Kime Lyp. Titullohet kënga e re e Norës që pritet të publikohet së shpejti dhe mbi të gjitha fansat mezi po e presin. Por ajo që bie në sy është jo vetëm titulli i këngës, por edhe fiziku i këngëtares. Nora duket jo vetëm në formë të shkëlqyer fizike, por edhe tepër provokuese dhe sensuale. Një muaj më parë ajo publikoi baladën Më mungon dhe me sa duket nuk ka ndërmend të ndalet. Në rrjetet sociale kemi parë Norën të angazhuar me koncertet, e shoqëruar dhe nga motra e saj, Nora Istrefi.